Nuk ndodhi asgjë, provokimet e zotit Gjiknuri me çunat problematik që është mësuar, as më hyn dhe as më vjen fare ndërmend. Ju shkuat tek ai dhe ju ai tek ju, çfarë ndodhi? Un nuk jam idiot që dal nga seanca plenare ti drejtohem i deputetit, më telefonoi duke më kërcënuar, duke më thënë nuk më njihni mua, mos u merrni me mua personalisht për fjalën time kujt ku them që zoti Gjiknuri është në pazar të plot me bandat, me krimin dhe me opozitën jashtë parlamentare. I bëj thirrje Gjiknurit dhe Ramës ta tërheqi këtë qembir qeni nga kërcënimet që bën kështu, sepse shtëpia ime dhe familja ime e kemi provuar me kohë se si dim t'i bëjmë gjërat dhe me mbeturina që nuk i na bëjmë pisë dhe këpucët nuk merremi. Kështu që me pushk në parlament prap? Si ta duan, në parlament, jashtë parlamentit dhe kudo, dhe në hënë që zoti Gjiknuri me një Valter nuk merret dot, sepse i kemi dhënë provat dhe dim t'i japim provat që se si i trajtojmë mbeturinat. Nuk mund të krahasojmë Ahmet Zogun me një pler, me një hajdut që ka vjedhur mbi 100 milion euro në Ministrinë e Energjetikës dhe që vjen guruja ja merr nga 5 milion sa herë vjen i takon gruan. Faleminderit. Ju rrin tryezmet e prapë? Unë nuk rrin tryezmet të, nuk më keni parë ndonjë tryezmet të dhe sa herë kam qenë pjesë e debateve me të e kam sulmuar siç duhet dhe siç duan gjithë shqiptarët. Shikoni sondazhet, kjo majorancë parlamentare me fekale të tilla do të përfundojë dhe me 30 mandate. Do të jepni votën sot për kodin zgjedhor? Vota ime është kundër dhe grupi demokrat ka qenë kundër kodit zgjedhor, po me paratë e Gjiknurit jam blerë dhe deputetë të tjerë që do kalojnë kodin zgjedhor. Faleminderit. Çfarë provash keni për këtë? Çfarë ju tha konkretisht zoti Gjiknuri? Ky parlament mbahet me njerëz cilët kanë vjedhur shqiptarët dhe kanë përvetësuar të gjitha fondet e shqiptarëve, taksat e shqiptarëve, ku prokuroria dhe SPAK-u po i heton me ne. Cilët kanë deputetët e blerë? Kjo është një akuzë shumë e rëndë. Deputetët e blerë janë të gjithë ata deputetë që do t'i verifikoni ju më vonë që kanë kaluar kodin zgjedhor. Ju faleminderit.